Shumë restorante, hotele në Berlin ballafaqohen me një fluks të madh të turistëve gjatë katërsinëve të vitit. Në këtë kontekst, punsohu.eu ka menduar të ju vendosë në kontakt me punëdhënës të ndryshëm. Fluksi i madh i turistëve në restorante me brende reputacione prestigjioze, menu të pasur dhe me klientë shtresave të larta të shoqërisë, ka nxitur urgjencën e kompanive për të gjetur staf profesional dhe me përvojë. Profesionet që kërkohen janë recepcioniste, kamariere, bankiere, pastruese. Se çfarë kërkesa mund të ketë për personat që synojnë të punojnë punë sezonale në këto profesione, varet nga punëdhënësi. Punsohu.eu ju ofron disa nga kushtet kryesore që duhet të plotësojnë kandidatët e interesuar. Kandidatja duhet të ketë së paku të përfunduar shkollimin e mesëm, të jetë fleksibile, të posedojë aftësinë organizative dhe planifikuese, të jetë e gatshme të punojë me ndërrim dhe jashtë orarit, të jetë komunikuese, të posedojë aftësinë njohjes së gjuhës gjermane, si dhe të ketë përvojë pune. Punsohu.eu do t'ju shpalos më shumë të dhëna specifike në lidhje me mundësitë e punësimit në Gjermani në ofertat e ardhshme.